Me vendim të Komitetit Shtetëror të Rindërtimit, dy godinat dhe shkollave të mesme të përgjishme në imfrashri dhe Gjergj Kastrioti do duhet të ishin shembur si pasoj e dëmëve të pësuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Me gjithë bëhet fjalë për institucione arsimore, ma dje dy kërësorët në qytet, këto objekte që ndrojnë të bëshatisur dhe asë njëri për tyre nuk është shembur. Ndërko, dërtisa i gjimnazit në imfrashri funksionoj normalisht edhe 4 muaj pas lëvizjeve sismike, deri në mars të 2020-ës, kur Ministri Arsimit vendosin byllje e mësimit normal për shkak të pandemisë të COVID-19. Pas tërmetit e 26 nëtorë 2019, në zënëse të rikësye në shkollë për rreth 4 muaj, deri kur procesi mësimor undër prej në mbar vendit. Më pas, ata u transferuan nga një godinë të tjetërën për të stacionuar në shkollën qaj mazreku. Po kështu, edhe në zënësit e gjimnazit Gjergj Kastrioti nuk mundën të zhvillonin procesin mësimor gjatë vitit shkollor 2020-2021 në godinën e tyre, por në ambjentet e Universitetit Aleksandr Mojsiu në Durës. Kur kam betur edhe pak ko për fillimin e vitit të ri mësimor, asnjëra nga dy këto objekte arsimore nuk është shembur, dërsa të flasësh për indërtimin e tyre në këto kushte, tinglon një vetëm e përpërstatshme, por edhe që sharake. E sigur të është që në zënsit e dy gjimnazëve kryesore të qytetit dhe duhet të përstatën në godinat e shkollave të tjera edhe për vitin shkollor që po troket.